E, kur jemi tek Natura Terapi, ditën e djeshme kemi fol për Dr. Slim, a, Gjeralia? Dr. Slim këtu? Kemi fol për dobësim, produkti për dobësim, E tani po e përmend prap kolagjenin. I kthehemi kolagjenit aty, 30 plus kush është? Domosdoshme me përdor kolagjen. Kolagjenin peptide që vjen nga Natura Terapi. Ky produkt i cili ju ndihmon se është formul premium, është formul premium edhe rezultatet janë reale, përveç kësaj është edhe natyrale. Natura Terapi, çka ka sjell? Ka sjell një produkt i cili ju ndihmon për flok, për lëkurë, për thonj edhe energji që me qenë të fuqishëm gjatë tërë ditës. Kolagjenin peptid mund ta përdorni gjatë ditës, mund ta përdorni shumë lehtë, shumë thjesht, është në formë pluhuri, edhe procedurat nuk janë të komplikuara. Kolagjen peptid që ju bën trupin tuaj që e bën më të fuqishëm, më energjik, me thonj që nuk do të keni fare problem me lëkurën tuaj, po ashtu edhe me flokët tuaja. Dhe ju do të plakeni ma kadal. Plakja nuk ka mundësi mu ndal, por që me u ngadalsu gjithmonë nga Natura Terapi. Po vëlla,